Sulmet kibernetike kanë qënë kryefjala e kohëve të fundit, si në studio televizive, ashtu dhe në biseda mes njëri tjetrit. Krimi kibernetik është një botimi kohëve të fundit, i cili ka lidhje me këtë problematik dhe që mban autorsinë Mustafa Llani. Në një intervist për Adrianet, i riu i talentuar zbulon në vijat të përgjithshme për mbajtjen dhe qëllimin e këti botimi. Titulli librit është Krimi kibernetik. Krimi kibernetik është krimi i jakave virtuale, njëhet ndryshe, për shkak të formës e veçantë në të cilën ai shfaqet dhe mënyrës se si implementon veprimet e tij ndaj aktorëve të tjerë që sulmohen. Këto subjekte drejt aktorëve të tjerë që sulmohen. Viktimave pra, që krijohen nga kjo vepër penale. Përveç anës juridike, që përfshin drejtën penale materiale dhe analizën kriminologjike, tek libri trajtohen dhe mënyrat se si mund të mbrohesh nga një sulm kibernetik edhe për qytetarët e thjesht nga ana teknike e teknologjisë dhe informacionit. Ky libër i vjen në ndihmë edhe qytetarëve, ndaj autori zgjedh të ndaj disa këshilla praktike për ta. Çdo qytetar në radhë të parë ne kemi parë që mund të hakohet emaili shumë lehtësisht. Që të jemi në një koherent për sa i përket hakimit të emailit ton, ne mund ta zbulojmë duke e parë në website haveipound.com, është një website i cili tregon nëse emaili jot është hakuar dhe përdorur në platforma të tjera. Gjithashtu ka dhe këshilla të tjera, siç është gjithmonë navigimi me inkognito në Wi-Fi nëpër lokale apo vendet e tjera ku ofrohet Wi-Fi private për klient apo për publik. Gjithashtu duhet parë shumë mirë karakteret e një emaili kur na dërgohet, për shembull ka raste specifike kur fjala airport shkruhet me air, p dhe 0 dhe shpesh herë ne nuk e kuptojmë. Ka raste kur një individ të ndryshëm klikojnë në website që nuk janë të sigurta. Gjithmonë duhet parë që tek website-i duhet ketë https. Dhe ndonjëherë nuk e kanë, kanë vetëm HTTP, nuk e kanë së në fund. Dhe kjo tregon një mungesë sigurie tek website-i, sidomos tek personat që nuk e njohin mirë teknologjinë dhe thjesht klikojnë sepse shohin që ky informacion gjendet te ky website. Kur nuk duhet klikuar në rrjete Wi-Fi publike që janë pa kod, se edhe të shkëmbejnë të dhëna private në përmjet këtyre Wi-Fi-ve, pra të navigojmë duke u konektuar me këto Wi-Fi dhe të bëjmë shkëmbime të informacioneve të detajuara në përmjet aplikacioneve të ndryshme, sepse një kohësisht mund bëjmë dhe burim rreziku nga hakera që është frytëzojnë. Ky është librimi parë përsa i përket fushës juridike dhe unë supozoj që të vazhdoj sa më shumë dhe të kontriboj në fushën e jurisprudencës dhe sigurisht në fushën e cyber law, që është një fushë re dhe besoj dhe jetë fusha e së ardhmes. Ky është libri i parë i Mustafa Llanit, i cili premton që të vijoj të ndjekë këtë fushë që premton shumë për të ardhmen.